Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Radio Sot kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. I zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj pajton një kompani lobimi në SBA ku drejt pagesës prej 150.000 dollarëve. Në dokumentacionin e dorëzuar pranë autoriteteve amerikane, kompania Prism Group tregon edhe banesën e ish-numrit 2 të qeverisë në Lugano të Zvicrës. Përplasje në korridorit e kryesisë kuvendit mes deputetëve të mazhorancës dhe rithemelimit të cilët bllokuan punimet e Komisionit për Reformën Zgjedhore. Demokratët këmbullin në ndryshimin e bashkëtarit Alibeje, ndërsa socialistët vjojnë të vetën duke shvendosur online punimet të të prente. Pas 15 vitesh përpjekje, Shqipëria dhe Italia nënshkruajnë marrëveshjen për njohjen e pensioneve. Firmat për njohjen e sigurimeve shoqërore u hodhën nga ministrat e jashtëm Igi Asani dhe Antonio Tajani. Përfitojnë emigrantët tanë në Itali, por edhe italianët që punojnë në Shqipëri. Fermerët në Europë vazhdojnë me protestet e tyre me traktor pavarësisht ofrimit të stimujve me subvencione nga Bashkimi Evropian. Ata bllokuan hyrje në Parlamentin Evropian dhe kërkojnë që mallrat e tyre të kenë prioritet në tregje. Sulm me armë pranë në pallatit të drejtësisë në Stamboll. Policia ndër hyrje duke ekzekutuar dy agresorët, një burrë dhe një grua, të cilët filluan me armë në drejtim të kalimtarëve. Si pasojë të shtënave u plagosën 6 persona, mes tyre edhe 3 policë. Jepet lamtëmira mbretëreshës së Vallës, Lili Cingu, homazhet në nderim të saj u mbajtën në Teatrin e Operas dhe Baletit ku artist, familjar dhe miq dhan mesazhe falënderuese për kontributin që Lili Cingu la në kolanën e folklorit shqiptar. Ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj ka pajtuar një kompani lobimi në SBA kundrejt pagesës prej 150.000 dollarëve. Në dokumentacionin e dorëzuar pranë autoriteteve amerikane, kompania Prism Group, kontraktuar nga Ahmetaj, tregon edhe banesën e ish-numrit 2 të qeverisë në Lugano të Zvicrës. Përmes kontratës, kompania merr përsipër, mes të tjerash, të këshilloj klientin mbi të drejtat e tij ligjore dhe politike, si dhe shkeljen e të drejtave të njeriut nga qeveria dhe aktor politik në Shqipëri. Kompania do të lobojë në emër të Ahmetajt pranë qeverisë federale amerikane dhe Kongresit mbi çështje që lidhen me marrëdhëniet SBA Shqipëri, përfshirë ndihmën e huaj, korrupsionin e zyrtarëve, ndihmën ekonomike dhe tregtare. Gazetarët e pyetën Damian Gjiknurin nëse është e vërtetë se kryeministri Rama e shkarkoi nga posti i sekretarit përgjithshëm të Partisë Socialiste për shkak se mbrojti Arben Ahmetaj, në referuar vetë asaj që i zëvendës kryeministri deklaroi nga Arratia. Ndiqni përgjigjen e Gjiknurit. Shpjegimet e mia kam dhënë më një herë kur sekretariati i Partisë Socialiste ka dhënë shpjegim, kam dhënë shpjegime dhe mia në konferencë për shtyp ku dhe ti ke qenë pjesëmarrëse dhe ku tash kur dalm pension politik do shkruaj kujtimet e mia. Përplasjet mes deputetëve të opozitës dhe mazhorancës vijuan në korridoret e kryesisë kuvendit. Deputetët e rithemelimit nuk lejuan bashkëtarin Damian Gjiknuri që të futej në sallën ku do zhvillohej Komisioni për Reformën Zgjedhore, duke i kërkuar që të ndryshojë bashkëtari Enkelejt Alibej. Doni të bëni reformë? Hajde të dëgjojmë. Hajde të dëgjojmë. Hajde të dëgjojmë. Zotëri. Hajde të dëgjojmë. Ne ka dëgjojë. Jo, jo. Opozitë të mbruar i të ardhur. Ne do të them hajde të zonë. Po jo më merr ato. Jo, jo. Po merr ato. Kryetari tat të respektoj. Oh, mundo. Asti shoqëti vi. Rama asni ndaj parlamentit. Nuk mund të mohoni opozitën. Nuk e shbëni dot. Me opozitë të emruar ti nuk bën dot asgjë. Po po. Ke kuja, jo nuk jam. Zotri, ti ke qenë opozitë ti zotri. Ke qenë bashkëtar ti. Atëherë jam unë në opozitë, kam unë bashkëtar. Ku kam bashkëtar? Kush është sot bashkëtar? Kush është sot? Na zotri Rama, e move ti. E move ti. E move ti. E move ti. Ke qef, ke qef. E keni vendosur me bllokun. Ke qef, jo, jo. Ke qef me cenarët, keni qef me cenarët. A jam opozit? A jam opozit? A jam opozit? Ti zoti gardos, çdo i gardos. Kur që po janë zoni deputetët? Ku drejtat? Ku? Ku? Familjen, shpëtimin. Ku ku ka tri pasime? O e ti po ne. Duke ora kjo është ja duke mor. O e ti duke mruar. Damiani i dy, Damiani i dy bashkëtar, ku do të? Damiani i dy, Damiani i dy. Jo më do të jo. Opozit bashkëtar. Ja kush bashkëtar? Ja bashkëtar. Bashkëtar. Atë bashkëtar dhe tunë do. Bashkëtar dhe tunë. Ai ka vënë në opozitës. Ja ja. Atë ka vënë në opozitës.
opozitës. Atë kemi votuar. Jo, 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 nuk presim. Atë kemi votuar mandatin e opozitës. Merë kutë. Ky ka mandatin e opozitës. Të tjerët, të tjerët. Futë pa ndo. Të tjerët. Do të bëj ka mbaruar punë me kohë. Ka mbaruar me kohë për lehtë. Tani ka mundsi. Të tjerëve, mfal. Të tjerëve jepuni tendra, mfal. Jepuni tendra. E, mfal, jepuni tendra. Punsoj ani bashortet, boni çan doni. Por si opozit nuk e mbroni. Tashi nuk doni. Lek jepuni kulla, jepuni katër, jepuni vina, jepuni. Jo duhet ju kodin që doni, doni kodin. Por ti emrin opozit nuk ja jep dot se emrin opozit. Nuk doni. Nuk doni kod zgjedhor, mos bërtit kod. Emrin opozit ja kanë shqiptar. As ti, as e Tirana po po. Nga rruga do të rrafshoj ty. Tashi e Tirana. Për gazetarët, Damian Gjiknuri u shpreh i habitur se si dy grupet e PD-s po bllokojnë reformën zgjedhore, dikush fizikisht dhe dikush duke mos u paraqitur, siç ndodhi sot me bashkëkryetarin Engeleda Libeaj. Në çdo rast, Gjiknuri ritheksoi komoditetin që kanë edhe me kodin aktual zgjedhor. Fatkeqësisht, skenat i pat, përsëri e bën pamundur kësaj radhe jo vetëm thjesht hapjen e imledhje, po mundësinë për të shprehur të gjithë organizatat e interesuara për çështje zgjedhore. O mundësia fizike na bën që ne përsëri të njoftojmë mimbledhje tjetër, përsëri me të njëjtin aktor që kishim parashikuar sot, por natyrisht do ta gjejmë mënyrat e dhura. Unë habitem për një gjë, të dyja palët, të dy opozitat që duhet të jenë të para të interesuara për ecurinë e reformës zgjedhore, nuk po bëhen aktive për ta çuar përpara këtë proces. Dhe aty janë vetëm antarët e majorancës që vinë dhe duan ta shtyjnë përpara këtë proces. Fatkeqësisht them dhe absurditet, sepse ja u kam thënë dhe herë tjera, po e them prapë. Majoranca është komode dhe me këtë kohë zgjedhor. Nuk ka shqetësim, Shqipëria ka një ligj shumë të mirë për zgjedhje. Ka disa rekomendime për të adresuar, po patjetër, me vullnet ne duhet t'i adresojmë. Ama ligji zgjedhor është një ligj i plot dhe ai është ai ligj që ne na ka dhënë disa zgjedhje demokratike që sot përfaqësojnë, reflektojnë opinionin dhe votën e shoqërisë shqiptare. Oret Bylykbashi nga grupi parlamentar demokrat deklaroi se nuk është Edi Rama ai që përcakton opozitën. Pasi renditi të gjitha problematikat e proceseve zgjedhore, Bylykbashi tha se kryeministri nuk është interesuar për reformë konsensuale, ndaj sipas tij socialistët duan ta mbyllin atë me Lulzim Bash. E ka deklaruar në dhjetor që historia e konsensusit tashmë nuk vlen për të. Ai po kërkon numra, po kërkon pazar në parlament vetëm e vetëm që të miratoj rregullat që do ai për zgjedhje, që zgjedhjet të jenë si ato të 14 majit, si ato të 2023, si ato të 2021, si ato të 2017, si ato të 2019. Ajo që kërkon opozita është vendosja e rregullave të ndershme dhe të barabarta, të mjaftueshme, jo të pamjaftueshme, si ato të vitit 2020, që të pengojnë shtetin që të futet në zgjedhje, që shteti ndahet nga partia në pushtet, që ndalojnë kriminalët të blejnë vota, që të ndëshkohen kur të blejnë vota, që të ndalohet sistemi kriminal i patronazhimit, të miratohen rregulla që bëjnë vepër penale të qartë, kush guxon dhe ndikon mbi sekretin dhe lirinë e votës së qytetarëve, siç thotë ose Beodiri që është cënuar, duhet përballet me drejtsinë. Të shtrëngojmë rregulla më të forta që spaku dhe prokurori përgjithshëm mos i shmangin detyrave që kanë tashmë me ligj. Të gjitha këto Edi Rama nuk i do sepse kërkon një reformë zgjedhore që ta mbyll me atë që ka bërë pazar me Lulzim Bash. Nuk mundet në komisionin e reformës zgjedhore të përcaktojë Edi Rama se kush është opozita. Ky komision është i ndërtuar veçmas asaj që sot thot rregulloria. Asnjë gërm në rregulloren e kuvendit nuk parashikon komision bipartizan, 50% me 50% majorancë dhe opozitë, me bashkëkryetar, me drejt vetoje, sepse kjo është tradita e mirë që kemi vendosur në këto më shumë se 20 vjet, siç e thotë dhe Odiri një javë më parë, pikërisht për të zgjidhur konfliktin dhe krizën. Ky komision në të shkuarën ka shërbyer edhe si kanali që ka çfryr krizën politike në parlament. Por Edi Rama kërkon pikërisht këtë, jo vetëm që të masakrojë rregullat për zgjedhjet, por dhe të krijojë një krizë tjetër shtesë sepse ka hallin për skandalet që i plasin për ditë. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, njoftoi se do të depozitojë kallëzim penal për shpërdorim detyre ndaj krye parlamentares Lindita Nikolla, pasi nuk lejoi futjen
e deputetëve në sallën plenare gjatë seancës fundit. Bardhi akuzoi anëtarët e gjykatës kushtetuese se raportojnë tek qeveria, ndërsa foli edhe mbi zhvillimet brenda demokratëve. Për rreth 45 minuta, deputetët e opozitës nuk u lejuan të futen në sallën e seancave plenare. Po, grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të depozitoj kallëzim penal për shpërdorim detyre ndaj kryetares së kuvendit dhe cili do të jetë autoriteti që ka shkelur ligjin duke penguar deputetët e opozitës të futen në sallën e seancave plenare. Prej një viti, ju jeni dëshmitar se si me urdhër personal të Edi Ramës, kryetarja e kuvendit në shpërdorim të pastër të detyrës pengon ekzekutimin e vendimit gjykatës kushtetuese për mandatin e ish ministres bashkëpunëtores ngushtë Edi Ramës, Olta Gjatshka. Dëgjova dje kryetaren e gjykatës kushtetuese që e konsideronte këtë të paimagjinueshme. Në fakt, për një regjim kriminal dhe të korruptuar, kjo është tërësisht e imagjinueshme. Kur anëtarët e gjykatës kushtetuese i thret në raportim, drejtoresha e kabinetit Edi Ramës Vali Bishga, siç ndolli në vendimin e fundit të marrëveshjes me Italinë, sigurisht që autoriteti i gjyqtarëve kushtetues nuk shkon më shumë se sa vartës të Edi Ramës. Unë do t'i bashkohem, jam bashkuar çdo proteste qytetare, pra ku ka opozitarë dhe qytetarë që protestojnë, Gazmen Bardhi do t'i bashkohet. Sa i takon vizitës time në Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk dua të ngatarroj vizitën time me zhvillimet e brendshme në Partinë Demokratike apo në Shqipëri. Dua qartësisht të ripohoj ato që unë kam ndjesin që Shtetet Bashkuara të Amerikës mbështesin Shqipërinë, mbështesin zhvillimin demokratik të Shqipërisë. Nuk kanë aleancë me asnjë individ, nuk mbështesin asnjë individ, sigurisht nuk mbështesin asnjë parti politike. Ne bashkohemi rreth ideve, rreth gjërave që na bëjnë bashkë, që është betejë jonë kundër Edi Ramës, dhe nuk bashkohemi rreth individve. Nuk ka patur dhe nuk ka për të pasur kur, po themi, bashkim rreth individve konkret. Ka bashkim rreth ideve, ka bashkim rreth gjërave që na bëjnë bashkë, ka bashkim rreth asaj që ne duam t'i ofrojmë Shqipërisë. Në shkruhet marrëveshja për sigurime shoqërore me Shqipërisë dhe Italisë, e cila do të mundësojë njohjen e sigurimeve shoqërore për mijëra emigrantë shqiptarë, të cilët prej vitesh jetojnë dhe punojnë në Itali. Marrëveshja u firmos nga ministri i jashtëm i Shqipërisë Igli Hasani dhe homologu italian Antonio Tajani. Ministria për Evropën dhe Punët e Jashtme tha se marrëveshja vjen si një detyrim dhe drejtë ndaj qytetarëve shqiptar, italian dhe italo-shqiptar, të cilët kanë punuar 30 vjet dhe kanë kontribuar në ekonominë dhe përparimin social të dy vendeve. Përmes marrëveshjes do të mbulohen pensionet e pleqërisë, sigurimet për përfitimet dhe sëmundjet, si dhe sigurimin për papunësinë. Si për shqiptarët që jetojnë në Itali, ashtu edhe për shtetësit italian që jetojnë dhe punojnë në Shqipëri dhe derdhin kontributet e tyre këtu. Pas firmosjes, marrëveshja përpara se të hyjë në fuqi duhet kalojë për ratifikim në kuvendet respektive. Ndërkohë, mesazhurimi pas firmosjes së marrëveshjes dha edhe kryeministri Rama e ndjekim. Kontributi i tyre në ekonominë dhe në sigurimet shoqërore të vendit të dashur fqinj nga sot do të kthehen në pensionet e tyre, secilit dhe secilës sipas asaj që u takon. Sot është një ditë triumfi edhe për politikën si një mjet i pazëvendësueshëm për ta bërë më të mirë, më të sigurt, më dinjitoze jetën e njerëzve zakonshëm. E për mua është një nga ato ditë fatlume kur ndjenja e qenit i vlefshëm për njerëzit e këtij vendi bëhet shumë e prekshme dhe e barazon me zero të gjithë peshën e rënd të baltës arenës politike e mediatike. Sepse kjo është një nga ato ditë kur them me plot gojën halal sharjet, akuzat, shpifjet, lafet e pafundme që nganjëherë bëhen aq shumë sa të vjen thuash në dreq të gjitha. Po pastaj përpjekja vazhdon dhe vazhdon dhe vazhdon me durim dhe me këmbgulje për të parë ditë si kjo, kur mundi dhe mos dorëzimi përpara vështirësive, pengesave, vonesave, të cilat nganjëherë kthehen deri në zvarritje jashtë vullnetit tënd, shpërblehet me buzëqeshjen e familjeve që kanë pritur atë që meritojnë. Sot janë mbi 500 mijë shqiptarë që mund buzëqeshin për fundin e odiseje gjatë 30 e kusur vite.
që kur ne nisëm të flasim me qeverinë italiane të kohës për pensionet e migrantëve shqiptar 10 vjet më parë, ata kanë pritur. E fillimisht duhej krete pa mundur për shkak të peshës domethënse financiare të një marrëveshje të tillë. Por ja ku ja dolëm, edhe kësaj. Ndërkohë që këto 10 vjet kemi nisur dhe mbyllur me sukses negociatat për marrëveshjet e pensioneve me plot 16 shtete që nga Gjermania deri në Kanada. Ndërkohë që të gjitha qeveritë më parshme të Bletura Bashk kishin mbyllur vetëm një të tillë, më thuajse çerek shekulli, atë me Turqinë. Dhe edhe atë e ka negociuar dhe mbyllur një tjetër qeveri socialiste para thuajse 20 vitesh. Sot është dita për t'i falendëruar gjithë ata që na dëgjuan dhe na mbështetën nga pala mike italiane. Janë disa, janë më shumë se sa kaq, por në mënyrë të veçantë duhet falenderoj 5 persona. Senatorin italian Tommaso Nannicini, i cili u angazhua personalisht për ta mbajtur gjallë në labirintet e pafundme të burokracisë italiane procesin të tej të vështirë të negociatave të tej zgjatura. Ish ministri italian punët jashtme, mikun e shtrenjtë Luigi Di Maio, i cili i dha procesit një shtysë konsiderueshme përpara gjatë kohës që ndrimit tin detyrë. Ambasadori italian në Tiranë Fabrizio Bucci, pa cilin ky proces mbase nuk do të kishte mbijetuar inercisë së shtyrjes pafundme. Ambasadorin ton Roman Ilabitri, e cila punoi me shumë përkushtim pranë autoritetit italiane si zëdhënëse këmbgulëse të drejtës legjitime të gjithë shqiptarëve që kanë punuar dhe kanë paguar sigurime shoqërore në Itali. Dhe në fund, po jo për nga rëndësia natyrisht, kryeministrin e Italisë dhe bashkulltarën e çmuar në forcimin e mëtejshëm të marrëdhënieve shqiptare italiane Giorgia Meloni, pa cilën në shkrimin sotëm i dokumentit përfundimtar të kësaj marrëveshje jetike për shqiptarët e Italisë thjesht nuk do të kishte ndodhur. Zyrat vendore të arsimit parashkollor në Elbasan, Berat dhe Korç konstatojnë një ulje të numrit të nxënësve gjatë 3 viteve të fundit, ndërkohë shqetësuese është edhe numri i braktisjes së shkollave nga klasa e parë deri në të 12-ën. Për psikologët, ky fenomen ka lidhje të drejtpërdrejt me kushtet e papërshtatshme sociale dhe ekonomike të familjeve. Ulja e numrit të nxënësve në arsimin parashkollor, si dhe braktisja e shkollës, tashmë janë kthyer në sfida të punës së drejtorive rajonale të arsimit. Në analizën vjetore të vitit të kaluar, drejtoresha e arsimit parashkollor të Korçës jep shifrat e uljes së numrit të nxënësve, si dhe apelon që puna të fokusohet në parandalimin e braktisjes së shkollës. Nga 2020 me 2023, numri përgjithshëm i nxënësve në arsimin parauniversitar përfshirë edhe fëmijët e arsimit parashkollor ka pësuar një rënje me 17%. Krahasuar në vitin 2020 dhe 6% krahasuar me një vit më parë. Klasa e 4 e ka përqindjen më të lartë të nxënësve që mësojnë në klasa të bashkuara që është 19%, kurse në arsimin e mesëm të ulët nga klasa e 6 deri në klasën e 9 është klasa e 7 me 12%. Ne kemi shkolla të cilat numri i braktisjes shkollore është në nivel të lartë, puna e gjitha është që të reduktojmë ose të ulim sado pak braktisjen shkollore. Por më shumë se sa një punë e bërë nga drejtoritë arsimore, ulja e numrit të nxënësve sipas psikologes ka arsye të tjera, ku më kryesorja është mundësia për një punë dhe pagesë më të mirë, si dhe kushtet sociale ekonomike të familjeve. Lëvizjet demografike janë numri një që ndikojnë ndjeshëm në këto raste. Ne sot kemi një tendencë shumë të madhe të largimit nga zonat periferike drejt qendrës dhe Tirana është monopoli që po mblet shumë të rinj sot. Elementi i dytë është emigracioni, patjetër që po preket masivisht sot, por realisht ne duhet jemi më koshient dhe themi emigracioni sot është një epidemi. Një epidemi sociale, tërësisht e cila duhet të merret më me analizë të thelluar dhe të shihen shkaqet reale pse po na çojnë drejt këtij emigracioni. Në emigracion nuk kemi më vetëm të rinj që janë një fuqi punëtore shumë e mirë, por kemi dhe familje, kemi edhe intelektual, kemi dhe profesionistë të mirë, të cilët për një pagë më të mirë, për një gjatësi të punës, për një siguri dhe kushte më komode të jetesës, po preferojnë të punojnë në vendet e besë. Elementi tretë që do të theksoja janë dhe lindshmëria e ulët. Rënja e numrit të nxënësve në Juglindjet të vendit vit pas viti është shoqëruar edhe me mbyllje shkollash, ndërsa aktualisht edhe klasat kolektive po shkojnë drejt mbylljes, pasi ka klasa të tilla që kanë vetëm 3 apo 4 nxënës. Shqetësime serioze në jetën familjare dhe deri në marrjen e vendimeve ekstreme në dëm të jetës janë disa nga pasojat e krimeve kibernetike që kohët e fundit janë përhapur shumë në vendin tonë. Në drejtorinë e policisë së Elbasanit vetëm vitin e kaluar janë ndjekur 11 raste të krimit kibernetik, ku të dëmtuara ishin gra
dhe vajzat të moshës mbi 25 vjeç. Krimet kibernetike janë një nga format e reja të krimit nëpërmjet të cilave po arrijnë qëllime kriminale të autorëve nëpërmjet shantazhimit, gjobvones e deri në denigrimin e figurës së individit. E për rrëdhoi lufta ndaj këtyre krimeve po merr një tjetër vëmendje edhe nga drejtoritë e policive, të cilat tashmë kanë hapur seksione të posaçme për këto lloj krimesh. Një e tillë ndodhet edhe në drejtorinë vendore të policisë së Elbasanit, e cila ka hetuar dhe zbuluar disa raste. Një nga specialistët e këtij sektori tregon rastet, por edhe pasojat që vijnë nga këto lloj krimesh. Vitin që lan pas, kemi pasur gjithsej 11 raste ku qytetarët kanë ardhur dhe kanë paraqitur kallëzimet e tyre në zyrat tona, në lidhje me kishpërdorimin e dhënave të tyre në rrjetet sociale. Një rast që ka ndodhur në Librazhë, ku janë kishpërdorur të dhënat e një shtetëse, dhe pas veprimeve timore që kemi kryer, është arritur të zbulohet autori i kësaj vepre dhe kemi bërë shkallë në bekim të tij. Gjithashtu, në fund vitin e vitit që lan pas, kemi bërë arrestimin flagrant të një shtetësi, pasi ky kishte krijuar një numër shumë të lartë profilesh në rrjetet sociale, duke kishpërdorur të dhënat e një personi tjetër nga kjo pjesë, të cilën u krijuan profile sociale, të cilën u cënon figura të tyre, krijon shqetësim në familjet e tyre, u akumulon një stres shumë i madh nga personi, i cili mundsoi deri në marrjen e një mase ekstreme për jetën e vet. Por ndjeka penale këtyre rasteve është vetëm njëra anë e medaljes. Personat që bien prej këtyre krimeve në shumicën e rasteve janë të rënduar edhe nga ana psikologjike dhe emocionale dhe natyrisht kërkojnë përkraje dhe trajtim nga psikologët. Ne përfshihemi që në momentin e parë që bëhet denoncimi në polici dhe më pas i mbështesim ato nga ana emocionale dhe psikologjike që të japin një deklarim sa më real për atë çka i ka ndodhur. Ne si psikolog kemi mundësi nëpërmjet institucioneve ku thërritemi që t'i rekomandojmë dhe t'i referojmë të raste tek një MF-t, pra njësi të mbrojtjes nëpër zonat dhe bashkitë ku jetojnë, dhe ndoshta edhe për të hartuar një program të përbashkët për ta, po themi, rimëkëmbur dhe për të vazhduar një jetë sa më normale ky individ. Dhe sidomos pastaj nga IT-ja dhe të gjitha me radhë pjesa e kibernetikës të fshihen këto video dhe këto elemente që nuk janë bërë me dëshirën apo me DNA-n dhe vullnetin e lirë të individit. Në shumicën e rasteve, personat që kanë rënë prej abuzimit kibernetik, referuar materialeve të hetuara nga policia e Elbasanit, janë gra të moshës mbi 25 vjeç. Ju dha sot lamdumina e fundit mbretëreshës së Vallës Lili Cingu, e cila ndroi jetë në moshën 74 vjeçare. Lili Cingu është shquar për një interpretim dinjitoz, elegancë dhe finesi dhe një kulturë të lartë muzikore, si njohëse e folklorit të gjitha trevave. Ajo ishte e njohur për kërcimet e saj me Recep Çelikun, ndërsa është vlerësuar nga kritikët e artit botror si perëndesha e Vallës, mban titullin Deri Kombit, si dhe është nderuar me mjaft çmime, urdhra dhe medalje të ndryshme. Omazhet në nderim të saj u mbajtën në Teatrin e Operas dhe Baletit, ku artist, familjar dhe miq dhanë mesazhe falënderuese për kontributin që Lili Cingu la në kolanën e folklorit shqiptar. Momentet e Lilit fundit kanë qenë s'kam fjalë për t'i përshkruar ato momente, sepse që shumë e vështirë për mua ta shikoja në gjendje Lilit. Dhe ku jam këtu tani, jam akoma si nuk di si ta shpjegoj me fjalë, kam si një shok. Akoma nuk e besoj që jam akoma duke parë këtë, nuk e di. Si ka qenë raporti i juaj? Dhe gjithë jetës që keni kaluar? Raporti ka qenë shumë i mirë, jo vetëm me mua, por me të gjithë, nipër dhe mbesat të tjerë. Ne kemi kaluar mirë me të gjithë. Ajo ka qenë e dashur. Ajo i donte njerëzit në përgjithësi. Jo vetëm niprit e mbesët, po edhe stër niprit. Ajo merrte me fëmijët e fëmijëve. I merrte, i mësonte valle. Ishte shumë e dashur. E ju e keni shijuar si spektator dhe sigurisht aty normal Lili është e pandalshme. Por Lili nuk ishte vetëm aq, ajo është marrë në detaj me atë koncert. Lili ka qenë pjesë e trupës në ato momente për të paktën rreth 6 muaj, e cila është interesuar për secilin valle, për secilin motiv. Ajo aty ishte edhe si koreografe, ishte edhe si korepetitore, ishte edhe si valltare në fund fare.
për të dhënë kontributin e saj në të gjitha fushat e koreografisë popullore. Lili Cingu nuk ishte vetëm thjesht 5 minuta valle. Nuk ishte vetëm aq, sepse po qëse ne e shohim vetëm me momentin në skenë, nuk kemi thënë asgjë për Lilin. E the shumë bukur që ajo në vetvete nuk e shijoi nderin e kombit, por na e dha ne këtë nder. Të gjithë bizneset që aktivitetin e tyre ekonomike e shtrin pranë zonave bregdetare, liqeneve apo edhe lumenjve, duhet vendosin impiante për punimi përpara se të shkarkojnë ujrat të ndotur. Ky vendim vjen disa muaj përpara fillimit të sezonit turistik dhe u komunikua për bashkitë dhe operatorët turistik nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe ajo e Turizmit dhe Mjedisit. Është një aksion me zero tolerancë, është një aksion që ne do të kërkojmë bashkëpunimin e kryetarëve të bashkisë. Para zgjidhja që ju intereson ju, jam e sigurt për këtë gjë dhe intereson secilit nga bizneset. Këtë proces i do nisim sot me këtë aksion të shkojmë në 95% të markimit të shkëlqyer për sa i përket cilësisë të ujrave larës. Duam s'duam unë pavarësisht se nuk dua të flas në shifra, por tur operatorët, një pjesë e cilëve janë dhe këtu, flasim tashmë për 30 deri 40% kontrata të mbyllura më shumë se sa viti i kaluar. Në çdo stacion plazhi, të gjithë bashk, përfshi këtu edhe zëvendës kryeministren edhe mua vet, që na duhet të përgjigjemi këtij fluksi në rritje me masa të posaçme, siç është akti normativ që ne kemi miratuar dhe të zbatimin e të cilit e nisim. Sfida jonë është që jo thjesht të hapim dyert e t'i presim, e t'i mikpresim në për hotele të mira, në dhoma të mira, në restorante shumë të mira, në aktivitete që qeveria bashk me bashkit dhe me operatorët privat organizon për të pasur një kalendar turistik sa më joshës, por me cilësinë e pasërtisë. Ajo që është më rëndësishme dhe që lidhet dhe detyrimi i subjekteve, po gjithashtu dhe task force-s dhe gjitha agjensive, është operimi i këtyre impianteve. Në qoftë se nuk do të arrijmë ti operojmë siç duhet dhe të përdorim të gjitha masat, pa diskutim që këto investime nuk do të arrijnë qëllimin konkret, ndaj dhe task force-a përveç pjesës së monitorimit të ndërtimeve dhe detyrimi që kanë subjekte për të ndërtuar këtë teknologji për para trajtimin, do të bëjë dhe monitorimin e operimit e impianteve të caktuara, si pas të gjithë përcaktimeve që kanë dalë, jo vetëm regulore, po edhe legislacionet aktuale të mjedisit. Pas pak do ndiqni, fermerët në Europë vjojnë protestat me traktor pavarësisht ofrimit të stimujve me subvencione nga Bashkimi Evropian. Ata bllokuan hyrje në Parlamentin Evropian dhe kërkojnë që mallrat e tyre të kenë prioritet në tregje. Presidenti serb Aleksandar Vučić pranon se ka takuar terroristët e Banjskës përfshi Radojčićin përpara se të ndodhte sulmi. Ai tentoi të shfaqësonte ata duke thënë se nuk kishin rrugë tjetër për të mbrojtur serbët në Kosovë. Presidenti serb Aleksandar Vučić pranon se ka takuar terroristët e Banjskës përfshi Radojčićin përpara se të ndodhte sulmi. Ai tentoi të shfaqësonte ata duke thënë se nuk kishin rrugë tjetër për të mbrojtur serbët në Kosovë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pranon për herë të parë se është takuar me organizatorin e sulmit në Banjskë të Kosovës përpara se të ndodhte. Trenet me radhë kanë pasur takim me ata, aty ishin Radojčić, Simić dhe 10 burra të tjerë, u shprej ai duke tentuar t'i shfaqësoj ata me pretendimin se sulmi ndodhi nga pafuqia për të bërë diçka tjetër për të mbrojtur serbët. Vučić, duke folur për një televizion në Beograd, u përpoq të mbronte vetën në sytë ndërkombëtarve, duke deklaruar se u kërkoi terroristëve që t'u besojnë amerikanëve dhe europianëve për garancinë se nuk do të kishte asnjë arrestim për barrikadat në veri të Kosovës, me firmosje garantuan se shqiptarët nuk do të arrestonin askënd që ishte në barikada dhe kur ata nënshkruan, 3 muaj më vonë filluan arrestimet, thot presidenti serb. Vučić pranoi se terroristët kanë vepruar gabim dhe premtoi se do të ndiqen penalisht, pavarësisht se realiteti aktualisht tregon të kundërtën.
Milan Radojčić, që organizoi sulmin, është ende i lirë në Serbi. Vučić ka folur edhe për ato që e shndërroi në një çështje ndërkombëtare, ndalimin e përdorimit të dinarit serb në Kosovë. Lidhur me këtë çështje, Serbia ka kërkuar që Këshilli i Sigurimit i Kombeve të Bashkuara të mbajë një seancë. Zëri i Amerikës raporton se misioni i Guajanos, vendi që e kryeson Këshillin e Sigurimit, ka pranuar kërkesën e Beogradit, por nuk ka caktuar një datë. Për këtë zhvillim, ministri i jashtëm serb Ivica Dačić njoftoi se ka kërkuar mbështetje tek homologu nga Rusia Sergej Lavrov. Deputetët e rinj të Serbisë bën betimin në parlament në një seancë të mbushur me kaos, ofendime dhe protesta. Opozita akuzoi shumicën për vjedhjet e zgjedhjeve, ndërsa vetë u betua në koridoret e kuvendit. Kryeministja Brnabić i akuzoi ata se mbështesin njohjen e Kosovës si shtet. Parlamenti i ri i Serbisë zhvilloi seancën e konstituimit të mbushur me tensione. Përfaqësuesit e opozitës bën betimin në korridoret e kuvendit veçmas nga grupi shumicës, së kryesuar nga lista e presidentit Aleksandar Vučić, të cilin e akuzojnë se ka vjedhur zgjedhjet. Gjatë seancës, ata ndërmorën një protest simbolike, duke paraqitur një pankartë të madhe me mbishkrimin mashtrues: nëse doni ta grabisni sërish Serbin, nuk do të mundeni. Më pas shpërthyen ofendimet dhe vërshëllimat me ligjvënësit e opozitës, që u afruan foltores duke e bllokuar atë. Në duar mbanin pankarta me mbishkrime të tilla si: keni vjedhur zgjedhjet dhe hajdut, ktheheni mandatet. Deputetët e shumicës reaguan gjithashtu me ofendime, por edhe duke duar trokitur për marrjen e mandateve. Kryeministrja Ana Brnabić kritikoi opozitën duke thënë se ata punojnë kundër Serbisë. Poshtërimi më i madh për Serbinë është fakti se liderët e kësaj pjese të opozitës pas nesër do të jenë në Bruksel, ku do të jenë më të vegjël se fara e lulkuqes. Aty do të duartrokasin eurodeputetët që do të miratojnë një rezolutë kundër Serbisë, në cilën thonë më të keqen për vendin tonë. Të njëjtët deputet që dënojnë Serbinë për mosnjohjen e Kosovës dhe Metohisë si shtet, që kërkojnë të ndëshkojnë Serbinë për shkeljen e rendit kushtetues të të ashtu quajturës Kosovë, të cilët kërkojnë të izolojnë Serbinë sepse nuk kanë vendosur sanksione ndaj Rusisë. Me këto skena kaosi, seanca konstituive u ndërpre. Lista Serbia kundërdhunës në opozit e konsideroi këtë një fitore. Vazhdimi i seancës pritet që të bëhet në ditët në vijim, ku duhet të zgjidhet kryetari i kuvendit, nënkryetarët, sekretari i përgjithshëm, antarët e trupave punues dhe antarët e përhershëm të delegacioneve parlamentare në institucionet ndërkombëtare. Në zgjedhjet e kaluara, të kontestuara nga opozita dhe të kritikuara nga ndërkombëtarët për shkak të parregullsive, partia e Vučićit fitoi vetëm shumicën, duke marrë 129 deputet nga 250 që janë në total. Shqiptarët, ashtu si legjislacionet e kaluara, përfaqësohen nga Shaib Kamberi. Nuk janë vetëm ndërkombëtarët që po i bëjnë presion Kosovës lidhur me atë që po i cilësojnë si akte provokuese ndaj Serbisë. Edhe autoritetet në Prishtinë po intensifikojnë thirrjet ndaj Brukselit për të ndëshkuar Beogradin dhe për të hequr masat ndaj Kosovës. Bashkimi Europian duhet të ndryshoj qasjen në marrëdhëniet me armiqtë e demokracisë, paqes dhe stabilitetit në rajon. Ishte kjo kërkesa që bëri ministri e punëve të jashtme dhe të diasporës Donika Agërvala gjatë takimit ministror miqtë e Ballkanit Perëndimor, ku diskutua rreth integrimit të rajonit në Bashkimin Europian. Para homologëve të saj nga vendet e rajonit dhe ato të BE-s, Agërvala e vuri theksin tek nevoja e ndëshkimit të Serbisë si mënyrë për të shmangur përsëritjen e Banjskës. Ne duhet të sigurohemi që ngjarjet e tmerrshme të 24 shtatorit të vitit 2023, kur Kosova u përball me aktin e agresionit serb, të mos përsëriten. Për ta parandaluar këtë, duhet të vendosim përgjegjësi shtetërore dhe masa ndëshkuese ndaj akteve të agresionit që provokojnë dhe nxisin konflikte. Thirrja e Agërvalës vjen pasi zëvendës kryeministri Besnik Bislimi i dërgoi një letër të dërguarit të posaçëm të BE-s për dialogun Miroslav Lajçak, të cilët i kërkon të marrë vendimin për heqjen e masave ndëshkuese për Kosovën. Ai rendit përpjekjet që Kosova ka bërë ndaj kërkesave për heqjen e masave. Largimi i menjëhershëm i masave do të ndihmonte institucionet e Kosovës të mobilizonin përpjekjet për përparimin e përshpejtuar të reformave, krijimin e mjedisit për forcimin e bashkëpunimit rajonal dhe integrimin më të shpejt. Ndërsa vet Lajça ka bërë një përmbledhje të vizitave të fundit në Prishtinë dhe Beograd, duke vënë theksin tek çështja e dinarit, po ndjek nga afër zhvillimet lidhur me rregulloren e fundit të Bankës Qendrore të Kosovës për operacionet me para në dorë, veçanërisht me ndikim në komunitetet serbe që jetojnë atje,
njofton ndërmjetësuesi europian. Kosova kërkon nga Bashkimi Evropian që të marrë vendim për largimin e masave ndëshkuese. Për këtë zëvendës, kryeministri Besnik Bislimi i ka dërguar një letër të dërguarit posaçëm për dialogun Prishtinë-Beograd Miroslav Lajçak. Aty kanë nditur përpjekjet që Kosova ka bërë ndaj kërkesave për heqjen e masave. Largimi menjëhershëm i masave do t'i ndihmonte institucionet e Kosovës të mobilizonin përpjekjet për përparimin e përshpejtuar të reformave, krijimin e mjedisit për forcimin e bashkëpunimit rajonal dhe integrimin më të shpejt, shuan Bislimi në rrjetin social X. Ndërsa vet Lajçak ka bërë një përmbledhje të viziteve të fundit në Prishtinë dhe Beograd, duke vënë theksin tek çështja e dinarit, po ndjek nga afër zhvillimet lidhur me rregulloren e fundit të Bankës Qendrore të Kosovës për operacionet me para në dorë, veçanërisht me ndikim në komunitetet serb që jetojnë në Kosovë, njofton ndërmjetësuesi europian. Fermerët në Europë kanë vazhduar me protestat masive edhe pas ofrimit të disa masave lehtësuese nga Bashkimi Evropian. Ata bllokuan hyrjen në Parlamentin Evropian në Strasburg, ndërsa vendosën traktorët edhe në akse kryesore në shtete si Belgjika, Franca, Spanja, Italia dhe Gjermania. Komisioni Evropian i zgjat një rëndor fermerëve, pasi këta të fundit pushtuan kryeqytetet të rëndësishme europiane. Ata protestojnë kundër planeve ekologjike të BE-s që sjellin më shumë shpenzime dhe taksa. Dukshëm e friksuar pas zjarrit të vënë në Bruxelles dhe bllokimit të hyrjes së parlamentit në Strasburg, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen gjatë seancës njoftoi zhbllokimin e stimujve publik financiar për fermerët europian. Fermerët tan meritojnë të dëgjohen. E di që janë të shqetësuar për të ardhmen e bujqësisë dhe të tyren, por ata e dinë që bujqësia duhet të kalojë në një model prodhimi më të gjelbër, në mënyrë që kompanitë e tyre të mbeten fitimprurse në vitet në vijim. Presidentja njoftoi në Parlamentin Evropian se do t'i propozojë kolegjit të komisionerëve një tërheqje të propozimit legjislativ për pesticidet, duke nënvizuar se një propozim më i mirë do të bëhet në të ardhmen. Von der Leyen shprehu shqetësim se 60% e tokës bujqësore në Europë po mbetet pa punë dhe kërkoj nga fermerët që këtë tokë djerë të vendosin në përdorim. Megjithatë, as kjo garanci nuk ka ndalur rrugën e traktorve. Fermerët nga Italia, Gjermania, Franca, Belgjika, Holanda dhe së fundmi Spanja dhe shumë shtetet të tjera kanë blokuar rrugë dhe institucionet të rëndësishme. Një ndër kërkesat kryesore të tyre është që të vendosen rregulla strikte për mallrat që futen nga vendet jashtë Bashkimit Evropian, kryesisht Ukraina, për të mundësuar që prioritet të ketë prodhimi vendas. Thank you.
Për aty sot, ju kujtoj për shpjegimet më fundit, dhe ndiqni në faqen tonë zyrtare adysenem.com. Bashkemi përfunduar këtu, në pafshim. Nu că